Çmimet e larta të produkteve esenciale është një nga vështirësit që po përballen sot qytetarët. Aktualisht, sipas inspektorëve komunal për sanitari, nuk ka rritje të çmimeve, çmimet janë të zakonshme e nuk kanë pësuar ndryshim as në muajin e Ramazanit. Në kartela artikulli tregon që nuk kemi ndonjë ngritje për muajin e Ramazanit. Ato çmime që kanë qenë janar shkurt janë edhe në muajin mars. Për kundrazit e produktet esenciale kemi një zbritje, për shkak se shumë markete për shkak të mujt të Ramazanit kanë bërë lirime ose zbritje çmime. Ne bëjmë edhe kontrola vjetore, dhe më thonë ligjin na jep mundësin të marim kartelen në artikullet si shushit në periuda më afat gjate, dhe nuk rezultan që ka një ndonjë ngritje të madhe çmime në mujt e Ramazanit. Rezultan që kemi çmime prafërsisht njëjta, për disa produkte kemi edhe zbritjet e tyre që janë bërë në muajin e Ramazanit. Por ndryshe e shohin qytetarët Ferizajas, ata ankohen se çmimet janë të larta krahasuar me pagat që marrin. Për çmime edhe fëmijën mi vetë e din çfarë çmime janë, e rrogat kërka, kriza është e madhe, në rinia po ikin, tash nuk e di çka shka bëhet në tavën. Në shta morin masa pa këta pështetartë. Ka disa rritën, disa binë, se ata po manevrojnë me çmime. Ne bënë një zbritje pak sa me të shtiti me shku me marrë të një dhe gjona tjera. Nuk o që këtë hypin, do shka njerë binë, do hypin ma shumë, do të mi përsel njerë, mi përsel çmimet. Çmimet janë të nërë, ta krejtë, sidom mas për rrimë, në ashta kina drejtë me pulle dhe për rrimë, për stipre, shi kanë ka përcy këtë këpinin. Krasim e të ardhën atë janë, si qështë janë të nërte, si të mos për pensionertë. Pensionertë se ti a le mosha, shka mi thonë kësaj. Gjysë e shkujnë për barna, shumë iqë, si të më të nëpi 65 vjetë. Mire, po që që kanë qitë rejtin, kjo qeveria dhe të të më përpashmët, i kena rejti, i kena bon, i merë rogë, të më thonë, pensionet janë 200 euro, mesatarja. 260 është më e madhja.